بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيه اسمه، يسبح له فيها بالكتب والآثار، رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة، يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار، ليجزيهم الله أحسن ما عملوا ويزيدهم من فضله، والله يرزق من يشاء بغير حساب. صدق الله العظيم. Për ndërimet dhe lavdrimet tona i takojnë vetëm se krijuesit të gjithësisë, Allahu Xhelal Xhelalu. Dhe për të mirat që ai ne ka dhënë, atë asnjëherë nuk harrojmë dhe gjithmonë e falenderojmë. Dhe salavatet tona Hazreti Muhammedit alayhi salatu wassalam ja dërgojmë. Të dëruar vëllezër besimtar, sot në këtë ditë të xhumas, në vazhdim me hadithin e pejgamberit alayhi salatu wassalam, në të cilën hadith u përmenden 7 kategori njerëzish, nga të cilët kategori njerëzish që do të hiën në ditën e kiametit në nënhijen e ashtu alas, Allahu inshallah na bën prej atyre që të jeni banorë të xhennetit dhe të dalë në nënhijen e ashtu alas në ditën e kiametit. Të ndaluar, përmendëm se njeriu në këtë dynja ndërton strehimore, strehim i kokë, shtëpi, kopsht, e gjitha shka i nevojit e njeriu. Dërsa në ditën e gjykimit, njeriu do strehohet me veprat e ti, me besimin e ti, me atë që nuk ka tjetër ku të gjeje hije për posije sa Allahu Xhelaluhu, që Allah në gërator me Kur'an ashu alam, dhe në njën ashu alas do t'jenë ato besimtar të cilët i kanë të 7 loje të punë është të mira që i kanë kërru në këtë dynja, dhe përmendën nga ato e para ishte imamu në adilin prisi i drejtë në këtë jetë. Pra, kërcia, ashtu si kështë, është një vetë shumë e marë. E dyta, një i ri i cili jetën e ti, minë e ti, e kalon në adhurim dhe Allahu Xhelaluhu. Pra, rritët në adhurimin e Allahut. Dhe e treta që është tema sot, ajo që, inshallah, të shofim me hadithet e pejgamberit alayhi salatu wassalam dhe me hadithet të cilët jo i lexova që në fillim, ku në këtë kategoritë të tretë përmendet një njeri i cili zemra e tij është lidhur fort me xhamin. Çka do të thotë të kesh zemër lidhur me xhamin? Çfarë do kuptojmë nga termi xhamin? Prandaj, të ta shohim në mirë dhe ashtu siç i lexuam hadithin kuranore në surën An-Nur, ajeti 35-36, ku Allah Xhelaluhu thot: fi bujutin edhin Allahu edhe turfa dhe jutë kërën i esmo. Pra, këto shtëpi në të cilët Allah Xhelaluhu në ka mundësu që të ngritën, të ndërtohen dhe në ta emri i Allah të përmendet. Të lartësohet emri Allah dhe të përmendet Allah Xhelaluhu. Ju sepi hune u fia i dhuvi dhe në asaj. Aty në këto shtëpi, Allah në ndërohet në mramje dhe në mëngjes. Këto janë xhamit. Pra da edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me hadithin e tij në thot: e habbu al-bilad ila Allah me sahibiha. Vetë se më tepër Allah që e shahru i tonë në këtë dynja janë vetë të vojse që Allah, xhamit. Allah i shala në të rëtë për e tëre që ti duham gjamit, ti ndërtojnë gjamit, ti jeni prezent në gjamit, të respektojnë gjamit, ti plëcojnë kushtet e hyrjes në gjamit, dhe pra dhe sonë
ljudski predmet je tradični, ne džami je ošte haram u pametu. Juna, matma, kukirša, koji su odne se uveš ne džami je dobro u pametu. Ne džami, dote juž me promene da. Ne džami, dote će droš druge tituze jednu za prije Allah. Dhe mos e prishket qëtësi, mos e prishket knajsi, qëndron në shtëpinë Allah, ashtu si qdo në Allah Gjeleshan. Pra në të nërruat, ti bujutin, Allah Gjeleshan, në këto shtëpi, Allah ka dhënë leje, Allah ka leju, e tufa që të atjot e mi Allah. Dhe ju të në këtë jesmu, dhe të përmetët e mi Allah. Në të të ka njërës, ju se të ju në mufjarë i kutubi me nësar, këtu i bërë të smi Allah, edhe në meljes, edhe në mrabi. Pas taj një jetë tjetër, Allah u Gjeleshanu në të të rinja dhërë. Ka kura. Dhe këto kura kanë t'i parë të mësashme. Këto kura të allohen me shumë qeshje të mira dhe të vleshme. Tanë këto kura të përmendem me të trajnë të shërë, La tulhihim tijara ve la bejnum an dhikrillah. Këto burat të cilët e janë të përmendur në këtë ajet, nuk i përmon shqipleja, nuk i përmon dëfrimi gjojë që mos të marrë pjesë aty ku përmendur Allahu Gjeleshanu. Allahu prej atyre në përshë. Të dhërë, ti që e patë prekupim gjami, dhe ki e prekupim gjami, dhe nuk pëllon shqitbleja e interesi i kësaj dynjane, ose të dëfrimi, si ku që i kemi dasma, që mos të marrë shqies aty ku përmetët Allahu Gjeleshanu, ti përmetësh me këtë emën e rija adun burë. Pra ka bura të cilët puna Shqipleja nuk e përkër atë që të marrë kjesë dhe që i mërë kjesë në gjami të përmetje Allahu Gjeleshanu dhe të falje në mashë. Pra, ka të përmetje të Allahu, nuk të përmonë të shqipleja, nuk të përmonë puna, nuk të përmonë të frimi, po je aktiv dhe mërë kjesë. Të ndërruar, a jetë në vazhdim përmende dhe i kramë sada dhe të falje në mashë. Pra, dhe qëndrimi në gjami që qëndron, Allahu të falenderon, me kujdesu më të mahtë të tjerë se jene një shtëpi, ku Allahu më shumë të dynja këtë vetë do, dhe qëndron si të ka hije, se kjo të juhë t'i badet. Edhe të i sarin ti, dhe qëndron ti, me kujdesin më të mahtë, të di se jene i badet në Allahu gjendë gjelani. Ve i ka në sana, dhe pasaj përmendet edhe falja nga mashtë, qëndron t'ju se morën në gjami, parë se të filloj e falem namazin, ose pas namazin të ndronë në gjami, që të sonë shpjekin tonë, rahatohesh në gjami, që të ndronë në vendin që Allahu më shumë të jeton, dhe tani Allahu Gjeleshanu i përmendë këto të kapu, po këta kura kanë të nishonë, që nuk i pëndon shqipleja, nuk i pëndon interesi, ose kura se dynjare, nuk i pëndon asë dhe frimi, që mos të marrë në kjesë, të përmendin Allahu dhe të falin në pasë. Prandaj të dhe nërë, dhe rejtë shumë, kanë buhu muallekun fil mesajë, kanë një buhë i cili, zemra ti ashtë e lidhë të kushtë me gjami, nuk e haron në asë një moment gjami, dhe e tonë gjami, dhe e primon gjami, dhe ullë dhe qëtëron në gjami, dhe këto jënë të gjitha të shmi, për të cilët kemi adhitë të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, që në thotë, idha ejnë rëgjële, ja kalu mesjide, ka shëkullë u bilimon, nëse e shëkë një njëri, që gjithmon e ka përkupim gjami, dhe shkon në gjami, dhe hyn në gjami, dhe ullën në gjami, dhe falën në gjami, dhe nuk e prishën e rendin e gjamis, ju dëshmoni për këtë njëri, dëshmoni për këtë njëri, se ky ka vdekur me iman, ka kalu me iman, ky e ka iman në fort Allahu Gjeleshanu. Dhe prandaj, ky arti i pejgamberit dhe shumë arti të tjerë janë domethënë ato të cilat që vërtetojnë imanin, besimin tonë. Xhamia është vendi më i dashur i Allahut xhelal xhelaluhu në dynjë. Ve i ka zëra e falin namaz. Po në xhami
mësojnë parimet islam, në xhami, në gjojnë kuran, në xhami, mësojnë hadithet e Muhammedit alayhisalatu wassalam, në xhami, njëri për tjetrin të dalin në shpitalin në ditën e kiametit, në xhami, takohen muslimanët, në xhami, njëri tjetrin e tjetrin këtë dynja, inshallah do ta gjejnë edhe në ahiret, Zoti na takon të gjithëve në xhenet. Grupi i katërt do të vinë inshallah, aty të shohim se ato që këtu ne e kemi thënë dhe si edhe çfarë mirësh fitojnë për imamin sa Allahu xhe lëshan. Ja hafu me jomën. Këto burra, të cilët nuk i pengon kur gjohë që mos marrin pjesë në xhami, nuk i largon kur gjohë ka ibadet të Allahut dhe e përmend me Allah. Për këto burra të ja hafu me jomën, këto mendojnë një ditë dhe kanë frikë për atë ditë dhe përgatitën për atë ditë të të kallëm u fihi i kulubu e nëpsar u zemra dhe qikjumit do t'i thejnë Allahu Gjeleshanu. Do t'fejnë në ditën në botën tjetër ku do t'akomi me Zotin Gjeleshanu. Inshallah Allahu në bëhë për atyre që janë të mi, që respektojnë për një Allah, që e një gjithë fjallin Allah, prandaj të ndërruar, aj që e do Allah, aj që e do pejgamberi, aj e do dhe gjami, aj që e do Allah, aj që e do pejgamberi, aj që e do gjami, e do dhe Kur'an, e ku e mësoj Kur'an i njëzit në gjami. Prandaj, pejgamberi alayhisalatu wassalam, me një hadith thot, me që ma akomur, fi bejtin min bujutilla, jetë lune kita Allah, sa her që ta kohën njëzit, në një shtëpi nga shtëpita Allahu Gjeleshanu, dhe aty që ka bëjnë, ulen dhe e të Kur'an, e në gjënë në timin e Kur'anit, dhe jetë të arësu në ufi ma bejnë, njëni tjetë të jaksojnë, njëni të pregon, tjetë me vëmendje e në gjënë, ta dini të ndëruar, se në këto momente, kur ti ulesh në gjami, me vëmendje e në gjënë, se qka thuhet nga Kur'an e Zilushan, dhe qëpar në ka thonë Muhammedi a.s. Qëpar fiton? Illa nëzere alihi musekine. Njëna prej atyre të mirave që e fiton muslimani, deri sa qëndron në gjami, deri sa është ullet në gjami, deri sa ndëgjon me veshën e ti Kur'an, deri sa ndëgjon me veshën e ti hadithin e pejgamberit alayhi salatu wassalam, illa nëzere alihi musekine, pejgamberit alayhi salatu wassalam, Allahu të zemra jote qon qetësi, qetësohet shpirti, trahatohet shpirti, kënaqet shpirti, illa nëzere alihi musekine. Po ku ka më mirësi që në zemrën tënde të vijë qetësia dhe mëshira e Allahut xhaleshanu. Illa me zemrën tënde të vijë. Wa dashiyatu rahme. E dyta që Allahu xhaleshanu thotë, ato njerëz që ulën në xhami, e fitojnë rahmetin e Allahut xhaleshanu, pasi në Kur'an ka thënë që la bi dhikrillah tatma'innu al-qulub. Sa herë që kjetoni brejt, sa herë që kjetoni hatë, sa herë që kjetoni qeshtë që ta ngonë në tjera hatë, atë mu ka gjesh kure përmendë dhe Allahun. Përmendë dhe atë i cili që i ka do të legajt, përmendë dhe atë që ka do të dy, përmendë dhe atë që mund të t'i lërgohë t'u ato brejta, ajo është e bidhë i krilla, nëse t'je përmendë dhe Allahun, të të marim në kulu, t'jenë qëtësi, rahati, në zemrë shtande, dhe Allah ja në pëdani, musliman t'i bon, i bot për e tyre që ta gjenë qëtësi në Kur'an, ta gjenë qëtësi në fjallë Allah, nëse fjallë Allah nuk të jetë qëtësi, nuk ka kush që mund të qëtëson ty. Dhe prandaj, vërgashme të mund rahmet, i mbulon rahmet i Allah njëtësi, kur të kohen, kur të bohen, kur qëndrojnë për të mësu fjallën Allah. Dhe hafet në mund me lakë, e treta, nga të mire që fitojnë muslimani në gjami, deri sa i qëndronë dhe ndëgjonë, deri sa i qëndronë dhe mësonë, me lajqet janë prandeje, me lajqet të shëqërën ty, me lajqet rinë në ty, me lajqet të rëtëpër ty, dhe dhe kërën Allah i mërmite, dhe ajo që është e katër dhe, nëse dojnë Allah të përmendje ty, deri sa ti qëndronë, dhe mëson me emër të Allah, e dhe gjonë fjallën Allah, me vëmendje e ndjekë porosinë e pejgamberit alayhisalatu wassalam, dhe dhe kërën Allah fi mërinde, Allah të lëshanu në një tupim dhe me lakim të përmejnë dhe ty me emër dhe me mërbjerë. Allah në përmejnë. Dhe se përmejnë Allah të përmejnë, ullu dhe qëndra, ullu dhe mëso, ullu dhe duje Kur'anën dhe që duhe Kur'anën dhe një një Kur'anën. Ato të cilë që kështu dhe prënë,
letatin se Allahu i përmendet në një tubim ku thot o me lajqit e mija, ja robi i filan, kështu, kështu, është ullur dhe të gjon, është ullur dhe mëson, është ullur dhe vetë vetën e përmison. Allahu ka bërë atyre të tjeta përmison dhe vetën. Ska njëri që s'ka bërë, po maj keqe është e prej gabimin dhe gabim përshkon. Prej gabimin nuk mësohës që mos të gabësh, po Allah ma te për të shtajtë sot dhe vetën që gabësh, kjo është e gabimin. A njeri njëzit që përmison, ato Allah që në shanë u një Pra, pram se, Allah që në shanë të jahafune, këto burra kanë frikë. I friksohën asaj pite që do t'japu në gajit para Allah që në shanë të dhe i tëri do t'i kthejesh ditë se dikimin do t'arësh me zemër e me shikime dhe tua ato shikime një të shqetsume se si do t'arën para Allah, si do t'arën në ditë në kjavetin e shumë rap po një gjohë o s'arën li jeqë zi e Allah ehsen e marën Fillu me ajetin kuranor të fi bujutin në shtëpi Këto shtëpi janë gjamin Po edhe shtëpia muslimarët e ka vlerë Vlerë e shtëpis muslimarët është shumë e madhe Në atë shtëpi që falet namazin Shtëpia muslimarët është shumë e vlefshme Në atë shtëpi që lektuat Kurani Shtëpia muslimarët është shumë e vlefshme Nëse fëmijët tu i mëson të mësojnë shkrim e lexim E të mësojnë Kur'an E mësojnë sunetin e Muhamedit alayhis salam Shtëpi që përmendet me emrin shtëpi dhe jo me emrin xhami në fillim të ajetit, kjo do të na çojë të kuptojmë se çdo një shtëpi ku përmendet emri i tij, në çdo një shtëpi ku mësohet dituri, në çdo një shtëpi që mëson moral fëmia i tij, ajo shtëpi ka vlerë ka Allahu xhaleshanu dhe në shtëpi hyn me lajë, në shtëpi hyn rahmeti Allah, as shtëpi e don Allahu xhaleshanu. Allahu i ka shpirtin tonë ja rabbel alamin, me shtëpia tonë të lexohet të mësohet Kurani. Në shtëpia tonë në bëtë prej atyre që ti mësoj fëmijë se shkolla e parë që e mërë fëmija është shtëpia. Dhe nëse shtëpia tonë nuk i shëndrojmë në shkollën e parë, atër kur gjosh këtë i bërë. Nëse fëmijë se këtu më të mene e rrisë, dhe të i shtëpia sa të lemë më pak rratë që të të rri, edhe i për që të të për gjumë, atër s'kemi fitu prej e sa i shtëpia kur gjohë. Kretë do t'jesën shtëpi njashë, po lumë të një shtëpi që e lezohë, lumë të e shtëpi që mësohë, lumë të e shtëpi që ka edukat dhe ka sëndje të mirë. Dhe prandaj, në të shtëpi që falet namazin, aty është rahmeti Allahu, aty është bereqeti Allahu, aty është lumëturia dhe knejësia, aty është edhe qëtësia. Allahu që qëtësi, se përmenet e një ti. Ljekësi Allahu ehsen e ma aminu, Allahu që e shanu do t'i shpërblej me të mirat e ti, po jo ashtu si që kanë mëndu, dhe shka punët tona jenë të mangë, punët tona jenë nuk jenë të komplumë, të komplikume. Ah, se në më jamë, Allah u Gjeleshanu shumë fish ma mi, do të jetë shpërblimi ty, se sa ti që e bërë e punët të dyja. Po një da e të edhe. Besoni dhe se, që kjojë nësa jemi të dozën, Allah u Gjeleshanu në atër ashtë tjetër, që ditën e tjamit, kur do të vishë darit me meprat e tua, ti e tinë se i ki bërë në nëmësi. Vjeqë se e Allah, ahse në marim. Allah u Gjeleshanu të shumëfish ma tepër, do t'i u shpërblet, se sa një që kërë. Me jesi të unë në fatë. Por nga njësi të Allah, edhe ma shumë të kishtoj e të mirët e tua. Allah, jenë së në me jeshe, i ka i kisa. E Allah u Gjeleshanu, atë të dotë, me shumë mira do të akumizot dhe me shumë mira do të shpërblet. I ka një isa, nuk ka dhe bërisë e sasi. Dhe kjo është e pasuria dhe një njën. Kjo është mirësia dhe një njën. Mirësia të Allahu të nuk kanë. Dhe përndaj Allahu në këtë në këtë. Dhe edhe dhe një me të rabbi ke fatit, mira ka Allahu përmendit dhe mos i halon. Përndaj të shkëruar, si që përmendim në javën që kaloj, një i ri që rritët në ibadet e ti. Sot e keni një njeri i cili që zemra ti, shpirti ti, ashtë i lidhët mbush me gjami. Ti është i lidhët fort me gjami, të ku është gjami. Ti dëshmon imanit të, dëshmon dëshmërin të gjamis, dhe i vetë më të dashur që Allah dhe tërë në të njërë. Dhe pastaj një lidhëshmëri, drejtësia që e do në Allah, të riu i cili që i frikuat Allah dhe jetër e ti e kalon gjithmonë i badetin Allah dhe ta
tali minjeri që zemrat i ashtelin hosh me gjamin. Të gjitha këtë kategori që do vinë shtatë, këto Allahu Gjeleshanu do t'i shpërblen. Allahu Gjeleshanu në ditën e kiametit, në njëhije në arshualas të këndzjerë, që të qëndrojnë aty, knaqin me të mirë të Allahu Gjeleshanu. Dhe prandaj të ndërgonë, të këthejnë pakën dhe që qëjmë se, kur u përmet Iriu, Iriu i ka vlerët në këtë dynja, në moshën e re a i fiton, në moshën e re i Allahu t'i bën i badet, dhe jetë për të cilën kemi dhe një atyre që transmitohet dhe saj në sërën i përmini, do të moshën e të cilën do të dilët në akiret, do t'jetë moshën 33 vjetë. Knajsi e veçan, 33 vjeçari, që do t'jetë i knakur në mjenë arshuatas në ditën e kiametit. Të ndëruar, po të kuptojnë, mas mirë ti mund të kuptojnë në këtë knajnë, se sa të shprim, sa zëmërim është kur në vdes një iri. A është të shprim një matë? Po. Se ka vdes një iri. Po mërë anë tjetër, një iri që gjindët në ibadetin Allahu Gjeleshanu, sa vlerët e mba që i ka. Dhe prandaj pejgamberi sallallahu alejhi wasallam na udhëzon dhe na mëson dhe na këshillon. Dhe thot, el mer'u ala din khalili, falyanzur ahadukum ila man yukhali. Çdo njeri është si e ka shokun e vet, është vetë si e ka shokun. Prandaj shikjo me cilin shoqërohesh. Nëse shoqërohesh me njëri i cili që e don psin, e don diturin, e don Kur'anin, e don xhamin, beso se dhe ti si ai. Nëse shoqërohesh me njëri i cili që të largon ty dhe të pengon prej xhamis, tani përfundon edhe ti si ai. E pejgamberi alayhisalatu wassalam, shikjoni me cilin shoqërohet, se si ai edhe vetë do të bëhet. Shoqëria e sinqert, shoqëria me emër të Allah, ajo të ndihmon dynja, do të ndihmojë edhe në ahiret. Prandaj rijalu përmendet burra. E këto burra kishin i parë të veçantë, janë njerëz të cilët mendojnë se si do të kthehen te Allahu xhaleshanu, me çfarë kapitali do të shkojnë në ahiret. Dhe ato të cilët që në dynja, zemrat e tyre kanë qenë të lidhura në kusht me xhami dhe e kanë dashur xhami, Allahu xhaleshanu do t'ju ndriçon zemrat e tyre në dynja para se të kalojnë në ahiret. Pejgamberi alayhisalatu wassalam i thot njerit i cili e ndriçoi xhami, i cili e ndriçoi xhami në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe thot kështu: akramakallahu kema akramta hadha al-masjid. Tani me dar ishte ky njeri i cili xhamin e pejgamberit pruni drita atë në atë kohë dhe që ishin të asaj kohë atë drita dhe vendosi xhami krejt me drita. Kur i pa pejgamberi alayhisalatu wassalam dhe pyeti kush e ka bërë atë, i tha: ja Rasulullah, filani e ka bërë këtë vepër të madhe që ndriçoi xhamin. Pejgamberi alayhisalatu wassalam tha: Allahu të ndëroj, Allahu të shpërblet, Allahu ta ndriçoj ty zemrën dhe shpirtin kështu siç e ndriçove ti xhamin. E tani të ndëruar, neve kemi edhe ajetin tjetër ku jemi zemra ati që është lidhët me gjami. Inë ma ja'mur me sehti të Allahi me amen e billah. Kushin të tërë gjamia? Ata të cilë që kanë besim të panu haqëm dhe Allahu Gjeleshanu. Dhe e falin në marë, dhe japin se gjatë, dhe kujnë ku t'i fiksojnë përshë Allahu Gjeleshanu. Mirë po të tini gjamis ka dy kuptime. Një kuptim të ndërdojsh të tesën, kuptimi tjetër është të marrësh pjesë në xhami, xhamia është e kënaqur kur ka ty. Xhamia me të vërtet që ti i kënaqesh asaj, dhe ajo është e kënaqur me ty kur ti merr pjesë në xhami. Dhe prandaj, wa rajulun qalbuhu mu'allaqun fil masajid, ai i cili që zemrën e tij e ka varur në xhami, është lidhur kusht me xhami, ky person do të vijë në një arshalas në ditën e kiametit. Pastaj pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem thotë: "Me tawadhu, një njeri që merr abdes me shtëpinë e tij. Dhe si ka hije në abdes. Thumma atal masjid dhe i drejtohet xhamis për ta falë namaz. I drejtohet xhamis për të dëgjuar vazhdim të sjell. Shkon në xhami dhe qëndron në xhami, që është vendi më i dashur i Allahut që ne shohim. Fa huwa zahirun." Ky quhet vizituesi Allahu Xhaleshanu.
që shkota për vizit Allah, në shtëpinë Allah, në gjami, Allah Gjeleshanu dhe nuk e len pash përblyket njëri. Pra, njëri u shpërblehet, ai i cili që me njët të pasër i drejtohet, vetë më të dashur të Allah Gjeleshanu, si ku me bozje edhe Allah Gjeleshanu. Dhe përndaj të ndëruat, qëndrimi në gjami, ashtë si ku me qëndëru në bafshë në gjenetit. Pejgamberi alayhis salatu wa salam gjithashtu na mëson se si duhet të hyjmë në xhami dhe çka duhet të thoni në xhami. Ajo që nga pejgamberi alayhis salatu wa salam e kemi mësuar me hadithe lutje që duhet të bëjmë në drejt xhamis kur hyjmë. Dhe thosh Allahumma ftah li o Zot, mi çel mu dyrë të rahmetit tënd. Allahu ya rabbal alamin, inshallah çdo njeri ja do të nasib që mrije në dretë të gjenetit në përmes dretës të gjamis. Kur hynë në dretë të gjamis, kërko rahmet për Allahut, kërko me shirë për Allahut. Lutju Allahut që e leshamu, se Allahut është të meshiru si ma. Nëse ti me shirë kërkon, Allahut dhe të meshiru. Të ndërruar, do të njësën regula që të ju fëmë sot për hirtë asaj se gjamia ka regula të leta, të gjitha këto çështje janë me hadithet e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Po në xhami nuk duhet të njeriu ta ngrejë zërin ose të ngritet zërat në xhami. Njëri me tjetrin dy vetë të shan ose të ofendon ose diçka të ngjashme të saj. E ndaluar është shikleja në xhami. Në xhami është mësim, dituri, ibadet, të përmendish Allahu Gjeleshanu. Ama unë duhet të shkëtoj për të shikët të fletë që ka në gjami, kjo është haram. Në gjami, nëse dikush t'i qka e ka humbur dhe krejt në gjami dhe e kërkon, nuk ka humbur t'i qka, po kush e ka gjithë për jush më hapë. Dhe sa me ka bedet e salatu për salam, dhe një vjen që e ka humbur një deve dhe thotë, deve në kam humbur, dikush nëse e ka pa. Pejgamberi alayhis salatu wassalam e përdor shprehjen kur mos e gjesh. Aftu e gjetë vendin të kërkosh. Aftu e gjetë momentin dy vetë për muhabet në xhami për ta pengu ligjratin që tjetri mos të dëgjojë. Besoni vëllezër se vetë të marrësh shëmbë me dinare kur ti e shfrytëzon xhamin për muhabet ose shfrytëzon xhamin për diçka për ta gjetë. Pejgamberi alayhis salatu wassalam kur mos e gjesh. Nëse ti gjetur momentin që në xhami ti përmbajsh ata që duhet të bëjnë ibadet Allahut dhe ti ta kërkosh atë. Atë mund të kenë me atë të nas. Rrecish ndalohet në xhami, bisedohet biseda të lloj-llojshme, pa si ti fëmijë ose si ji, ose ka erdhë ose kur erdhë, ose si kalove ose pse erdhë. Të ndëruar, nuk ka shkymë për këtë punë. Pasi kalosh pas xhamie, unë përshëndes me vllajta. Apo jo në xhamie gjeta, do t'ja dorë, do të përshëndetem, duhet ta pyesi ti, kjo është krejt haram. Kjo është krejt e ndaluar. Kjo është e cila që ti shkrin sevapët e tua. Ti vjen në xhami për sevap dhe fikto sevapën për Allahu sallallahu alaihi wasallam dhe këndron në xhamie si ti ka hije. Aq më tepër të ndaluar. Pasi që një pjesë të madhe të xhamatit nuk i kemi parasysh, ndeshta ulen në këtë poshtë dy me dy për muhabet. Le ta dinë se nuk fitojnë, le ta dinë se shumë humbas, le ta dinë se shumë sevapë i humbin. A dhe nuk vjen në xhami për fitu. Prandaj fitoni nga ajo që Allahu xhaleshani ka caktuar. Rijalun burra, çka janë këto burra? Mendoj se si ti lutën Allahu xhaleshani. Namazin e falin, zekatin e dhënë dhe Allahun e përmendin dhe rahmet dhe mëshirë prej Allahu xhaleshani kërkojnë. Kështu Allahu na bën fjalë për lajmin. Adhamu al-aqdi bi shay'in, që është edhe shumë tepër ndalume. Mos e luash me diçka që kanë xhami. Pse xhamia është vend që duhet të koncentrohesh, duhet të mësosh atë që dëgjon, duhet Allahu të ibadet me përkushtim të bësh. Dhe ka një të ulëm xhami, dikush duhet me të spija, dikush duhet me diçka tjetër, në dorën e tij mbaj diçka. Besoni se këto janë gjëra të ndaluara. Nuk të ndihmon në momentin kur dëgjon se ti me të spija që i hek fiton. Jo fiton, për asaj humbet ti se 50% nuk jenë në tjendje të ndëgjosh atë që thuhet fjala Allahu dhe fjala pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Allahu xhaleshanu, kështu na thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, kështu na porositë që në xhami të rrim ashtu siç na ka hije. Vetëm më i dashur Allahu ishte xhamia dhe një njerëz që e respekton këtë vend
le ta dini se Allahu e ndërën dynja dhe të të ndërojë edhe në ahiret. Nëse ton në rahmetin Allah, me kujdes në shtëpinë Allah. Si duhet aty në shtëpi kur që ndërën në gjami. Istibat për krila, në gjami për me vetemi Allah. Në gjami i bëtë të shpi Allah. Në gjami kemi drejtimin tipe. Në gjami shkohet pas imamit. Deri sa në gjami është duke mbajtur hudhja, është duke mbajtur pasën asihati, nuk lejohet edhe në file në mas të falët. Apo u duhet fali për e qa, fali ma zonë ose fali ma hetë, por në kohën në mbajt hudhja, nuk fali po. Se farës është ndëgjimi i hudhës, farës është ndëgjimi i kuranit, farës është ndëgjimi i pasën asihati, e ti kushët unë të lidhëm të falë, ti falës pa ajen në mas. Prandaj, kur falim jem, atëmë nuk ka asë këshila, asë këgjo. Jemi lidhën dhe falim në mafë. Allah më në bëtë për e tyre, jahat e lajmini. Që të falim për Allah dhe të keni qëllimin për Allah dhe mos të keni qëllimin që të përbëm të kërëndit. Dhe këto janë parime që janë të teksume në për gjitha libra juridike i fetare islam. Dhe ajo që duhet të përfundojmë, nga kuja të një pejgamberit alejhissalatu vesselam që e theksuam tri kategori njësot për këto tri kategori që e treguam dhe njëra që ishte nëse njeriu është i lidhur me xhami dhe për xhami dhe do xhami pejgamberi alejhissalatu vesselam thotë fashhadu lahu bil iman ju në dynja të dëshmoni se ky njeriu është me iman ndërsa në ditën e kiametit do të dalë në hijen e arshu alas Allahu ya rabbel alamin nasib na mëftë. Këtu do të kështë përfundu me lutja apo që në shanë, që në do të prej atyre që gjamia të duon, dhe gjamia të ndërtojnë, dhe gjamia të kryqojnë, dhe aqë ka të për dashuria jo më përpetohet në gjamis, i vërdeti në gjamin. Dhe aqë në dhavanë, e një alhamdulillahi, rabbil alamin.